shumë pa fund ka vendime që presin të marrin epilog në Kuvendin e Republikës. A ka përmjaftueshëm lëvizja vetëvendosje për ta gjetur këtë emrin konsensual dhe të pranueshëm për gjitha palët? Si parti e parë dhe si parti fituese e zgjedhjeve? Zoti Kurti ka qenë shumë i kujdesshëm sa i takon trajtimit kësaj teme. Pra, fillimisht e ka thënë qysh në deklaratat e para, lëvizja vetëvendosje së bashku me partnerët edhe me komunitetet jo shumicë serbe i kemi 66 vota. Nuk i kemi 80 për ta zgjedh presidentin apo presidenten. Prandaj do të zhvilloj komunikim të sinqert edhe kërkoj bashkëpunim me partitë opozitare që ta zgjedhim këtë çështje. Edhe në frymën e kësaj edhe ka pas takime, edhe ka pas bisedime të shumta, por nuk rezultuan të suksesshme. Pra, si vetëvendosje, nuk është se keni shkuar me ndonjë emër? Po nuk kemi shku për shkak se ne nuk ka qenë problem të shkojmë me një emër, po fillimisht ne nuk kemi dashur që partitë opozitare të ndihen keq edhe të thojnë po na qitni para aktit kryen. Kemi kërkuar nga ata. Kemi kërkuar madje edhe emra. Hajde propozoni dikënd. Cilin do ta kishum pas në konsiderat edhe apo cilën nuk kemi përjashtu, por nuk s'ka pas, fatkeqësisht që nuk ka pas. Ka pas deklarimet me njëhershme në takimet e para që zonja Osmani nuk vijen shprehje nga dy partitë politike opozitare. Kjo duhet të potencohet për opinionin, sepse gjithçka po flitet, por deklaratat e tyre... Thoni kështu i bie që vetëvendosje nuk e ka propozuar Osmanin për shkak të qëndrimeve të PDK-s dhe LDK-s? Qëndrimet e tyre kanë qenë se nuk kemi vot, për këtë nuk kemi vot. Prandaj kanë ardhur në shprehje diskutimet, hajde pra ta gjejmë dikën që mund ta mbështetni. Kur ishte zhvilluar, nëse nuk gabojmë, takimi i dytë mes Abdigjikut edhe Kurtit, Abdigjiku nuk është se ishte shprehur refuzues për Osmanin, por prapë s'ka pasur propozim të saj. Dgjoj, Lidhja Demokratike e Kosovës ka pas një problem tjetër. Nuk kanë qenë unik sa i takon grupit si grup parlamentar, edhe ai ka fol vetëm atëherë kur e ka pa që zonja Osmani si ka numrat, edhe ka thënë që nuk jemi kundërshtues, por nuk ka thënë që e votojmë. Sepse ai ka ditë fare mirë qëndrimin e grupit parlamentar që nuk kanë qenë të... Ne kemi qenë të interesuar që të mos shkojmë në zgjedhje, sepse po të futeshim me një emër i cili nuk i kishte mbështetjen e plot, ne mund të rrezikonim të shkonim në zgjedhje të jashtëzakonshëm automatikisht. Ne qenë detyruar të propozojmë dy emra, pra sepse sipas kushtetutës do të ketë kandidat dhe kundër kandidat, jo nga dëshira jonë, por nga ajo që na pa mundësu një konsenzus, pra një emër konsensual. Edhe ne, për të mos arë në përfundim pastaj që ne s'po dojmë ta propozojmë kërkan, ne e bëm hapin, duke mendu që Konjufca i ka mbështetjen e shumë deputetëve për shkak se patën deklaru edhe vitin e kaluar kur ishte për kandidat për kryeministër, Partia Demokratike dhe disa deputet tjerë, po dhe partive tjera politike, patën deklaru që kemi bërë gabim që se kemi përkrah zotin Konjufca, sepse është një profil i politikanit që ka reflektu... Por këto deklarata kanë qenë për kryetar të Kuvendit dhe jo për